Bleri Mreka, kandidati për president në Maqedoninë e Veriut i përkrahur nga opozita shqiptare Alianca për Shqiptarët dhe Lëvizja Besa, para banorëve të Gostivarit theksoi se në thelb të fushatës qëndron Republika kundër shtetit privat e të kapur. Në Maqedoni kishim 11 vite shtet të kapur dhe siç po e shohim tash 2 vite shtet privat. Nuk ka ligj dhe nuk sundon ligji, sundojnë nacionalizmi tenderik dhe patriotizmi komercial. Kandidatja për president e mbështetur nga VMRO DPMN-ja, Gordona Siljanovska-Davkova, e akuzoi qeverinë aktuale për mënyrën e qeverisjes për 2 vite e gjysmë në pushtet. Kjo qeveri nuk është as europiane as reformuese, Maqedonia është fundosur në mungesën e qeverisjes së të drejtës, drejtësia është selektive, e prek vetëm opozitën dhe kurrësi të prek dikën nga pushteti. Nuk mund të ecim bashkë përpara nëse nuk jemi të barabartë në shoqëri për të gjithë, por u siti kandidati për kryetar shteti në Maqedoninë e Veriut, Stevo Bendarovski, në tubimin në Strumit. Nuk kemi as qëllimin më të vogël të mundësojmë njerëzve të tillë të udhëheqin sëri shtetin, sepse e shkatëruan, ekonomikisht mbeti pas dhe gjeneratat të tëra të rinjsh ikën për shkak të ashpërsisë së regjimit. Të tre kandidatët edhe sonte vazhdojnë aktivitetet parazgjedhore në qytetet të ndryshme të Maqedonisë së Veriut.